Asgjë nuk ndryshon, ata i kanë të tëra gjërat. Ai ti voton, ai e vjedh, un kam parë vet. Un kam parë vet se këta po të shikosh ata që flasin, këta për shembull të PD-s. Se un jam nga Berati vet. I kam parë vet votën Berat. Ka ardhur tjetri me barun kaq të madh atje. I ka hequr të tërë votë dhe ka zbrazëshuar atje. Atje nuk kanë PD-s, i shi PD-s. I ka hequr 35 sa ai, se mund ka thënë njëri që ishte voton. Që isha atje dhe tha, e kishe frikë që të regonte. Tha, po të them, basi mujë më ka thëmë, kështu ta erdi njëri, një djaliri me barë kajtaj. Më të marë ato, ta më ti të dira me ta. Pasaj, shikoja unë që këto zgjedhjet në kuqin për fshatra, zonë fshatra, me eshin me polici, në ditë, një rinë, një benë, një firmosin, ata me zore, me gjera, këto gjera kështu kanë investuar. Nuk është se kanë ndodhur sot. Këto kanë ndodhur që në the 2-shin, në the 4-ën, kështu që ka ndodhur këto fenomene, nuk e se është tani. E ka ndodhur kjo për të mbajtë pushtetin e kaj. Se ai e di që ky shteti jon është i majtë po të zesh, gjendi? Neve nuk duam memonizëm, po njerëz janë të majtë. Dhe e majtë ka dhe Gjermania, ka dhe Franca, ka kushdo të majtë. Dhe ne jemi të majtë, neve s'duam që të kthehet ai sistemi. Po neve jemi shumicë që është të majtë. Dhe këta lloj tani, këta për të fituar, këtë kanë bërë.